Lutja që bën agjëruesin nëse nuk e prish agjërimin, kur e ftojnë për të ngrënë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: Kur ndonjëri ftohet për të ngrënë ushqim, leti përgjigjet ftesës. Nëse është agjërues, le të bëj lutje për atë që ka shtruar ushqimin, e nëse nuk është agjërues, le të haj ushqim.